Me emrin e Allahut të gjithëmëshirshëm të mëshiruesit, falenderojmë Allahun xhalla shanuhu, Zotin krijuesin e botrave. Mirësi dhe bekimet e tij qofshin mbi të dashurin e tij dhe të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelaluhu i lutem duke thënë: O Allahu Zoti i gjithësisë, ne prej teje kërkojmë xhennetin, sa ti në gjallë o Zot na mundëso që të punojmë, veprojmë, të sillemi, të flasim ashtu siç i ka hije banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit, sa ti në gjallë o Zot, na ruaj nga çdo vepër, nga çdo fjalë apo sjellje që bëhet shkak për të dënuar në zjarrin e xhenemit. Lutem Zotin xhalla shanuhu na forcoj imanin dhe besimin, se gjëja më e rëndësishme për njeriu është imani dhe besimi i tij. I lutem Zotit na rregulloj dhe përmirësoj punët e botës tjetër, se nuk ka dyshim se nga momenti në moment njeriu mund të largohet nga kjo botë, kalojë në botën tjetër. I lutem Zotit xhalla shanuhu na rregulloj punët e kësaj dynjaje, se fundja fundit ne këtu po jetojmë. Allahut i lutem që jeta jonë të jetë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapët dhe të mirat. Allahut i lutem që jeta jonë, që vdekja jonë të jetë shkak dhe sebeb që të na ndërpritet një herë për gjithmonë gjunahet dhe mëkatet. Se ka njerëz që vdesin, mirë po gjunahet vazhdojnë të shkruan edhe pse janë larguar nga jeta e kësaj bote. Allahu mos na bëj këtyre njerëzve. Allahut i lutem që ne në këto momente të jemi për atyre njerëzve për të cilët Muhamedi alayhi salatu wassalam ka përgëzuar duke thënë se sa herë që një grup njerëzish ulen në një shtëpi për shtëpiave të Zotit për të lexuar fjalën e Zotit ose për të përmendur Allahun, ne sot jemi ulur këtu, na ka mbledh Zoti për të përmendur Allahun. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mëshira e Zotit do të derdhet mbi këta njerëz. Allahu na mëshiroft të gjithëve pa përjashtim. Thotë do të përjetojnë qetësi shpirtërore, lutem Allahun që të na qetësojë zemrat dhe shpirtrat në këto momente. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të rrethohen nga këta njerëz nga melajket e Zotit, nus Allahun që bashkë me ne në këto momente të jenë dhe melajket e Zotit. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e Allahu do t'i përmendë atje ku është ai, lut Zotin e gjithësisë që ne të jemi për atyre njerëzve që Zoti i përmend në këto momente atje ku është ai mbi arsh. Amin. Mbas falënderimit Allahu xhalla xhelaluhu, zbatojmë thënien e Muhamedit alayhi salatu wassalam: "Men lam yashkurin nasa lam yashkurillah." فعملا بهذا الحديث يجب علينا أن نشكر الإخوة القائمين بدءا بالإمام واللجنة التنسيقية والأخ أبو بكر الذي كان سببا لهذا الاجتماع، كما يجب علينا نشكركم جميعا على حضوركم وحسن استماعكم. Duke zbatuar dhe vënë jetë thënien e Muhamedit alayhi salatu wassalam, ai njeri që njerëzit nuk dinë me i falëndëruar as Zotin, nuk dinë ta falënderojë, ka për detyrë që të falënderojë imamin e xhamisë, falënderojë komisionin e kësaj xhamie, vllajën tonë Abu Bekrin, po ashtu e ndjej si detyrë që të falënderoj juve për këtë prezencë e lut Zotin e Madh që siç na ka bashkuar në këtë vend, na bashkojnë në xhenetet e tij më të mira. Amin. Me thënë drejtën, kur e mora titullin e temës që unë do të mbaja, bereqeti, mirësia, lumturia, do të thënë disa titull ose pjesëza për cilat faktikisht ka nevojë që të ndalemi gjërë e gjatë në gjithë secilën prej tyre. Mirë po unë do të ndalem në këtë temë që më është dhënë si detyrë për ta trajtuar në përgjithësi. Njeriu, kjo krijesë kaq e bukur, kaq e mrekullueshme, po njëkohësisht është edhe një krijesë shumë komplekse. E Allahu xhalla xhelaluhu njeriu e plotsoi me disa komponentë. Kështu që njeriu përbëhet nga materia, njeriu përbëhet nga shpirti, njeriu përbëhet nga logjika, dhe në momentin që njeriu i jep gjithë secilës prej tyre meritën e duhur dhe ruan ekuilibrin mes këtyre komponentëve, arrin
qetësinë, arrin prehjen, arrin lumturinë. Dhe normalisht ilaçi më i mirë dhe zgjidhja më e mirë që njeriu t'i japi gjithsecilit prej këtyre komponentëve hapun e duhur, atë që meriton, dhe të ruaj ekuilibrin mes tyre, është ilaçi që vjen prej Zotit gjithësisë. Ai ilaç për cilin Allahu xhalla xhelaluhu njëherë e trajton si shpirt prej të cilit vjen jeta. Njëherë e trajton si nur, si dritë me të cilin njeriu mund të ndriçohet. Për këtë arsye në këtë fe të bukur madhështore, njeriu gjen veten e tij, plotson veten e tij dhe njeriu arrin lumturinë e vërtetë. Atë lumturi të cilën gjithë e duan, atë lumturi të cilën gjithë e pretendojnë. Mirë po faktikisht ela ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Nuk mund t'ia japi njeriu këtë lumturi vetëm se Zoti që e ka krijuar, dhe Zoti e din shumë mirë se çfarë mund ta lumturojë këtë njeri. Shumë prej njerëzve kujtojnë se lumturia është mbas pasurisë. Dhe ne kemi parë se si njerëzit më të pasur janë njerëzit më të dëshpëruar. Vendet sot në botë me mirëqenien më të lartë ekonomike janë vendet që regjistrojnë dhe vetë vrasjet, numrin më të lartë vetë vrasjeve. Që do të thotë se nuk është pasurimi dhe pasuria gjithçka. Nuk është ajo që thjesht e lumturon njeriu. Dikush mund të thotë po mirë, mos është lumturia mbas studimit, leximit, mbas shkencës. Ndërkohë që ne gjejmë një listë të madhe prej filozofëve, prej shkencëtarëve, prej njerëzve të dijes, të cilët e kanë mbyllur jetën e tyre në përfundime nga më të dhimbshme. Gjë që tregon se nuk është ky një fakt i rëndësishëm që njeriu të gjejë lumturinë. Dikush tjetër i është përkushtuar në shpirtërore, duke lënë mbasdore këtë botë dhe jetën e kësaj bote, e duke menduar se ndoshta aty do ta gjejë lumturinë. Mirë po edhe kjo rrymë ose edhe këto sekte kanë dështuar sepse kanë lënë pasdore anët e tjera me të cilat plotësohet njeriu. Atëherë zgjidhja nuk është as tek pasurimi, as tek vrapimi mas plotësimit të dëshirave, tekave dhe epsheve, as nuk është në zgjidhjet momentale që njeriu në momente të caktuara dhe në raste të caktuara gjen qetësi dhe prehje, sepse pastaj kjo kthehet në stres dhe në depresion për njeriu, kur njeriu përballet me realitetin që e pret. As nuk është në arritjen e famës apo posteve të larta, sepse njerëzit më të dëshpëruar nga jeta dhe njerëzit më të dështuar dhe njerëzit që e kanë jetën më të errët, ato që neve nuk na jepet faktikisht, po na jepet thjesht diçka tjetër nga jeta e tyre, janë ta njerëz që gëzojnë pozita dhe pozicione të tilla. Vjen Islami, feja e Zotit xhalla xhelaluhu, e cila ka marrë përsipër nga Zoti i gjithësisë për ta lumturuar njeriu në botën tjetër, po jo vetëm kaq, për ta lumturuar njeriu edhe në jetën e kësaj bote. Për këtë arsye unë edhe ti kur lutemi në namaz dhe kur i lutemi Zotit xhalla xhelaluhu themi Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. O Zot, na jep të mira në këtë botë dhe na jep të mira në botën tjetër. Kështu që një besimtar i mirë me fenë e tij dhe me besimin e tij nuk është se thjesht do të lumturohet në botën tjetër, ka i xhenet atje dhe këtu njeriu duhet vuaj dhe duhet ketë probleme. Jo. Ai është qëllimi dhe lumturimi i përhershëm dhe i amshushëm, por se kjo nuk bie ndesh dhe nuk bie në kundërshtim që besimtari të jetë i lumturuar dhe të kalojë dhe një jetë të mirë në jetën e kësaj bote. Për këtë arsye Allahu xhalla xhelaluhu thot: "Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Allahu ka premtuar për çdo njeri, mashkull ose femër, nëse është besimtar dhe bën vepra të mira, do ta lumturojmë në këtë botë
e në botën tjetër do ta shpërblejnë si për veprën më të mirë që ai ka vepruar në jetën e kësaj bote. Kështu që Allahu xhallahu xhelalu ka garantuar për besimtarin lumturim dhe kënaqësi në këtë botë para botës tjetër. Për këtë arsye thoshte njëri për burrave të mëdhenj, për burrave të hershëm, inna fi dunya jannatan man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah. Në këtë botë është një xhennet që kush nuk do ta shijojë dhe nuk do ta provojë dhe nuk do të futet në të, Allahu ka për t'ia bërë haram xhenetin e botës tjetër. Është pikërisht xheneti i kënaqësisë, lumturimit, prehjes shpirtërore që njeriu gjen kur arratiset tek Zoti dhe krijuesi i tij. Kur shkon tek Zoti dhe krijuesi i tij. Kur i lutet dhe i përgjërohet dhe thyhet përpara Zotit dhe krijuesit të tij. Për këtë arsye duhet paraqes në pika, se ndoshta kur i përmendim si pika edhe mbahen mend. Janë disa gjëra që padyshim e ndalojmë ose ja pengojmë njeriu të lumturimin në këtë botë. Nëse janë disa gjëra, ose ja eliminojnë tërësisht lumturimin njeriu, ose ekzistenca e tyre ja pakson, pra varet se sa njeriu është i zhytur. Mosbesimi dhe mosnjohja e shkakut për të cilin njeriu ka ardhur në jetën e kësaj bote, tema për cilën foli Hoxha i nderuar, e bën njeriu që mos të jetë i lumtur. Sepse unë kam qenë në zonës gjimnazit, vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara. Dhe në gjimnaz mu vishin disa pyetje në kohë. Pyetje që njeriu në moshën e adoleshencës i vin gjithsecili. Këto pyetje ishin: si ka mundësi dhe pse jam unë këtu? Po pse jeta zhvillohet në këtë mënyrë? Pastaj më duke i habi dhe çudi, domethënë prindrit e mi, pastaj unë, do të bësh atë që kanë bërë prindrit e mi, pastaj do vish habi pa kuptim. Pa nuk merrte jeta një kuptim. Duke qenë njeriu në besimin në Zot, jeta merr kuptim, e di se pse ka ardhur, si ka ardhur, dhe pse jeton, dhe ku është përfundimi dhe si do të jetë përfundimi, dhe se kjo botë nga aja e saj deri në zhën e saj nuk është gjithçka. Kjo është një jetë provë, ti e vendos për të provu, dhe jeta merr kuptim. Në momentin që nuk është besimi, jeta s'ka kuptim. Për këtë arsye, në momentin që nuk ka besimi njeriu, ndodhet përballë një dileme, përballë një stresi, përballë një depresioni, përballë një mungese qetësie. Ashtu siç u tha pra dhe ajeti kuranor, thot Zoti: "Wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka." E kush i kthen shpinën Zotit, besimit, do të ketë një jetë të vështirë në këtë botë. Allahu na ruaj. Diçka tjetër që e pengon njeriu për të qenë i lumtur, për të qenë i qetë, për të qenë i prehur, është mëkati dhe gjunahu. Mëkati dhe gjunat e bën njeriu që mos të jetë i qetë. Pejgamberi i Zotit për mëkatet dhe gjunat në një hadith thot: "Innakum tahtarikun." Juve ato digjeni vazhdimisht dhe digjeni vazhdimisht me mëkatet dhe me gjunat. Për këtë arsye vjen abdesi, për këtë arsye vjen namazi, për këtë arsye vjen agjërimi, për këtë arsye vjen leximi i Kuranit, që njeriu të largojë këtë djegje të mëkateve dhe gjunave. Sokrati thoshte: kriminali është më i dëshpëruar në jetën e tij se sa tjetrit mbi të cilin është kryer krimi. Nëse nuk dënohet, ai do ta vuajë më shumë, do të jetë edhe më i vuajtur. Pavarësisht se kriminali në pamje të jashtme duket i qetë, duket sigurisht, pa ai në vetvete ka diçka që nuk e lën asnjëherë të jetë.
Ky ishte një deklarim. Dhe çdo njeri që më ka thonë ka bërë një farë krimi. Ka bërë një farë krimi. Se Zoti thotë mos. Dhe ti e bën, do thotë se ke bërë një krim. Për cilin krim, nëse nuk pastrohesh në këtë botë me vepra të mira, ose duke u sprovuar me sëmundje apo me fatkeqësi, do të thotë se do ta vuash ti i pari pasojën e këtij krimi, njësoj si ajo djegja e padukshme. Ka një lloj djegje në mjekësi që quhet djegja e padukshme. Nëse dikush bjerë në grop gëlqeres dhe del nga gëlqerja dhe e lan komën ose dorën, thot mjekësia ky njeri duhet mori disa ilaçe, sepse thot ka një lloj djegje që quhet djegja e brëndshme që nuk duket. Pamjet jashtë nuk duket dukur tamam, me pa djegja po vazhdon për koc. Kështu edhe djegja nga mëkati dhe gjunahet. Ndoshta njeriu duket mirë, duket i shnetshëm, nuk di unë, me po realisht ai jeton në një botë shumë të vështirë dhe shumë të rëndë në brendësinë e tij. Një prej gjërave që e pengojnë njeriu, dhe për rastin e parë Islami ka sjellë ilaçin, për rastin e dytë Islami ka sjellë ilaçin, gjëja e tretë është smira dhe xhelozia. Nëse njeriu ka smir dhe xhelozi, nëse njeriu ka zili, kjo nuk e bën jetën e tij as pak të lumtur. Për këtë arsye vjen feja e Zotit Islami duke orientuar besimtarin që nuk duhet të ketë zili. Sepse kur ti ke zili dikë që Zoti i ka dhënë diçka, faktikisht ti nuk e ke problem me personin që e ka këtë të mirë. Qoftë kjo pasuri, qoftë ky shnet, qoftë kjo famë, karrierë e ti nuk e ke problemin me personin, po faktikisht dhe indirekt ti problemin e ke me Zotin që e ka dhënë njeriu këto të mira, ose këtij personi këto të mira. Për këtë arsye, është njëri për burrave të mundshëm, sëmundja më e drejtë që ekziston mbi sipërfaqen e tokës është smira, është zilia. Spari shkatron personin që e ka, pastaj dëmton personin tjetër, cilin njeriu e ka zili dhe smir. Inati dhe mbajtja dhe ruajtja e inatit në vetvete e bën njeriu, pra është një pengesë, nuk e bën njeriu që të jetojë i lumtur dhe mirë. Për këtë arsye, besimtari duhet të jetë si puna e pasqyrës. Besimtari duhet të jetë si puna e pasqyrës dhe nuk duhet të jetë si puna e kujt, si puna e sfungjerit. Sfungjerin me çfarë shish me të mbledh. Ndërsa pasqyra, çfarëdo që të jetë të sipër, me një pastrim thjesht, kthehet edhe një herë në origjinë. Kështu edhe besimtari. Besimtari është i pastër dhe shplahet shpejt. Se tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do të futet në xhami, tha sot tani në këtë moment një burr për banorëve të xhenetit. Gjithë njerëzit kthyn kokën. U futi burri atje në cep xhamis, kishte marrë abdes, pikonte ujiti, fali 2 rekat namaz, sikur si pa këto fare, iku nga xhami. E çudi e madhe. Të nesër në të njëjtin orar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thotë shokëve, tani tha do të futet në xhami një njeri për banorëve të xhenetit. Gjithë kokën i njëjti person. I përvesh ashtu, i bite ujti nga trupi, u rregullu, Allahu ekber, fali 2 rekat, asu dha selam, as si pa këto fare iku. Ditën e tretë njëjta gjë, ta pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tani do të futet në xhami një njeri për banorëve të xhenetit. Pam sahabët kush po futet, i njëjti person, me të njëjtën pamje, Allahu ekber, 2 rekate, iku. Ose shkoi. Çohet në për sahabët thot, o filani thot këtij, thot po. I thot, kam pas ca zëm, kam me babën, a ka mundësi të thej sonte ke shtëpia jote? Tha hajër inshallah. Miku, mysafiri ka të drejtën e vet në Islam. Dhe e merr. Ky sahabiu Ibn Omeri thot e pash që natën bonte me çudi kur u fal, si gjithë shokët e pejgamberit, si gjithë sahabët, normal më ishte. Po nuk e pash që bonte në adhurim specifik që më thon ky njeri, ore bravo i qofse, bonte diçka që e bonte për banorëve të xhenetit. Pastaj të nesër i thot o filani tha, e di se është puna tha, nuk kam pas asnjë problem tha me babën. Po tha pse ha hajr inshallah. Po ka ndodhur kjo punë tha me pejgamberin e Islam, ka thonë 3 ditë rresht që do të futet në xhami një për banorëve të xhenetit. Tha ora çfarë bën ti tha se nuk pash tek ti diçka që të jetë interesante. Tha unë me thon drejt, tha nuk është se bëj diçka që është e veçantë.
Këto që ke pati o biri, tha. O biri imi, tha, këto që ke pati. E kur po ikte kjo, çudit tas. No comment. Si të do përgjigje. Pastaj tha o biri, hajde, tha se ndoshta po ta them edhe diçka. Hajde, tha unë me thëmë drejtën, tha sa herë që e vej kokën time në 7, them me zemër, ja kom bo halal gjithë muslimonëve. Ja kom bo halal gjithë muslimonëve, nësë dikush nga bo keqe ku t'i gjohën e tjerë, kom bo halal. Qa tha ky sahabiu i vogël, ky djali që tha, jam zi me babën, tha e po kjo është ajo gjë tha që ne të tjerë nuk e bëjmë dot. Kjo është ajo gjë që ne të tjerët nuk e bëjmë dot. Një pengesë tjetër është zemrimi. Zemrimi është një zjarr që ndizet brenda njeriu, i cili e bën njeriu që mos të ndjehet mirë dhe i qetë. Mirë, po kur njeriu është besimtar, din si t'ja japi ilaçin. Thot Zoti, wa idha ma ghadibu hum yaghfirun. Dhe në momentin që zemërohen falin, besimtari nuk është tjetri, që e rumë hakmerët e tjere. Me në taka me Rasulullah s.a.s. në nefsi i kap. Asnjëherë nuk është hakmar pejgamberi për veten e vet, s.a.s. Që të hakmeri se i boni dikush zullum, për veten e vet s'ka ndodhur ndonjëherë që të jetë hakmar për veten e tij, pra ta ketë marrë diçka personale ose personalisht. Për të arsye ta pejgamberi s.a.s. nuk është i fortë ose kampion. Ai që fiton mundjen ose ai që fiton ndeshjen. Kampioni i vërtet është ai i cili e mban veten e tij kur hidhrohet, e mban veten e tij kur zemërohet. Për gjërave që pengojnë njeriu për të qenë që e pengojnë njeriu nga lumturia, nga qetësia, nga prehja, nga rehatia, është zullumi dhe padrejtësia. Në momentin që ndodhet zullumi dhe bën njeriu zullum ndaj të tjerëve, humbet dhe qetësia, prehja dhe rehatia. Për të arsye Islami na ka mësuar se në që njeriu bën padrejtësi, ka shi Zotit të tij, Zoti fal. Fal Zoti, edhe pse ti bën gabim, edhe pse bën padrejtësi, Zoti fal shumë. Amo Zoti nuk fal nëse ti bën padrejtësi krijesave. Zoti nuk fal, por nuk ta bëni halal krijesa, por nuk të fali krijesa, Zoti s'ta fal. E normalisht ai që e vuan jeti, e dhulmu dhulumat. Padrejtësia kompensohet në botën tjetër, Allahu na ruaj, me dënim të ashpër, me errësira të njëpasnjëshme, Zoti na ruaj. Për gjërave që e pengojnë lumturimin e njeriu është të ketë frikë dikë tjetër përveç Zotit, xhalla xhelal. Besimtari nuk friksohet as kujt tjetër veç Zotit. Punë ka me Zotin. Wa khafuni in kuntum mu'minin. Dhe vetëm mua, thot Zoti, më friksoni nëse jeni besimtarë. Pikërisht të duket besimi besimtarit. Se i friksohet vetëm Zotit. Dhe sa asgjë tjetër në këtë botë atë nuk e frikson. Sepse e din se ajo që Zoti e ka bërë kader dhe e ka shkruar nuk ka se si të largohet prej tij. Dhe e din se ajo që Zoti nuk e ka shkruar për të, nuk ka se si t'i ndodh absolutisht. Kështu që nëse njeriu i friksohet Zotit, atij do t'i friksohet gjithçka. Dhe nëse njeriu nuk i friksohet Zotit, do të friksohet për gjithçka. Allahu na ruaj. Për gjërave që pengojnë lumturimin e njeriu dhe bëhen pengesë për lumturimin e njeriu është pesimizmi. Gjë për cilën Islami ka ndaluar dhe ka obliguar dhe ka orientuar që besimtari të jetë në fushën, në sektorin e optimizmit. Sepse pesimizmi është si zjarri që kur bjerë në pyll djeg gjithçka. Ndërsa optimizmi është si puna e shiut që kur bjerë në tokën e djerë e gjallëron atë dhe e bën me jetë. Për gjërave që e pengojnë lumturimin e njeriut, qetësimin e tij, rehatimin e tij, është të menduarit keq për njerëzit. Për të arsye Zoti ndalon në Kur'an dhe thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu
ijtanibu kathiran min adh-dhann. O ju që keni besuar, largohuni nga hamendësimi i keq për tjetrin, s'ke pse më nuk keq për tjetrin. Nuk duhet mendosh keq për njerëzit. Sepse duke menduar mirë për njerëzit, edhe ti ndjehesh mirë, edhe ti bëhesh mirë. Për gjërave që pengojnë lumturimin e njeriut është mendja madhësia. Një njeri me mendje madh nuk mund të jetë i lumtur. Nuk mund të jetojë i lumtur, sepse mendja e madhe ka dy realitete të cilat do t'i bashkojnë në një realitet. Shfaqja e jashtme që paraqitet sikur është diçka dhe realiteti i tij i brendshëm ku ai e njeh shumë mirë veten e tij. Për ta shtyr një njeri i tillë nuk mund të jetë asnjëherë i lumtur dhe nuk mund të jetë asnjëherë mirë. Prej gjërave që pengojnë lumturimin e njeriu janë zgjidhjet e shkurtra të gabuara tek të cilat njeriu mendon se mund të lumturohet, siç është alkooli, siç është droga, siç është immoraliteti. Janë disa momente këto që njeriu ndjen një lloj kënaqësie. Por faktikisht është një zgjidhje e gabuar, sepse i pari që bëhet pishman dhe ndjehet keq, mbasi kalon kjo situatë dhe kjo gjendje kënaqësie është njeriu. Dhe e fundit fare për këtyre pengesave që e pengojnë njeriu për të qenë i lumtur është lidhja dhe kapja me dikë tjetër përveç se me Zotin e gjithësisë. Ti je i sigurt se çdo gjë tjetër përveç Zotit në një moment do të lërë. E Zoti nuk të lën kurrë. Kush ishte me ty në botën e shpirtrave, derisa erdhe në këtë botë? Kush ishte me ty në barkun e nënës, derisa erdhe në këtë botë? Kush ishte me ty kur ishe i vogël dhe të orientoj se ku duhet pish dhe të hash? Kush ishte me ty dhe kush ishte me ty dhe kush është me ty? Dhe kush do të jetë me ty kur të plakesh dhe të lej njerëzit dhe të bëhesh barë për familjen dhe për fëmijët? Kush do të jetë me ty kur njerëzit do të lënë varr dhe do të jesh i vetëm? Kush do të jetë me ty ditën e gjykimit kur të ngjallesh dhe të dalësh para Zotit? Kështu që lidhu me Zotin, rregulloj punët me Zotin, se nëse lidhesh me Zotin, ti do të jesh i lumturuar, e nëse lidhesh me dikë tjetër përveç Zotit, ti do të jesh i dëshpëruar. Për këtë arsye vjen një ditë Xhibrili alayhi salatu wassalam te pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam dhe i thotë: Ja Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu wa'mal ma shi'ta fa innaka muhasabun alayhi. O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, duaj këtë duash se një ditë do ta lësh dhe do të ndahesh prej tij, ose do të ndahet ai prej teje. Bëj ç'të duash se një ditë do të japësh llogari për atë që bën. Vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara, për të futur në plotësimin e temës që është më konkretisht, më realisht, si një njeri me të vërtet mund gjej prehje në këtë botë, ajo prehje për cilën ne thamë se besimtari e përjeton jetën e kësaj bote. Ajo kënaqësi dhe ajo lumturi që besimtari e ndjen në jetën e kësaj bote, o vëllezër nderuar, nuk është besimi thjesht diçka çfarë do të gjejë njeriu në botën tjetër. E thash edhe në fillim të ligjëratës, besimi i jep frytet e veta në jetën e kësaj bote përpara botës tjetër. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam ka për të futur në pjesën e fundit të ligjëratës time disa prej gjërave që japin efekt të menjëhershëm në lumturimin e njeriu. Se ka gjëra që japin efektin me vonesë, e japin efektin në botën e varrit, e japin efektin në gjykimin, e japin efektin në xhenetet e Zotit. Ne duam diçka të shpejtë dhe të ngutshme që jep në këtë botë efektin e shpejtë që ne të ndjejmë atë xhenetin për të cilën dikush kishte folë më herët, atë kënaqësi dhe lumturi për të cilën Zoti kishte folë në Kur'an. Atëherë do t'i përmend si pika, pra janë disa pika që me shpresën e Zotit, nëse ne i realizojmë në jetën e kësaj bote,
do ta ndjejmë atë lumturi, atë kënaqësi për cilën ne po flasim. Besimin në Allahun dhe punët e mira. Besimin në Allahun dhe punët e mira. Besimin në Allahun dhe punët e mira është diçka që ka realitet të prekshëm. Se shumë prej njerëzve konceptojnë besimin si diçka abstrakte që s'ka realitet, është i paprekshëm. Faktikisht nuk është kështu në Islam. Në Islam besimi ka prekje, ka një realitet caktuar, ka një shije, një aromë, ka një ëmbëlsi. Pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam thotë: "Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawat al-iman." Tre gjëra kush i ka në jetën e vet, kush i realizon në jetën e vet, do të ndjej se ç'është ëmbëlsia e besimit. Pra, ja imani dhe besimi pas ka aromë, pas ka shije, pas ka ëmbëlsi, ka një realitet. Ka një realitet, shay'un waqara fil qalb, diçka që rëndon zemrën e njeriu. Pra nuk është diçka abstrakte, thjesht në të menduar, por është diçka që ka një realitet, diçka që rëndon zemrën, diçka që ka një shije. Thotë pejgamberi alayhis salam, tre gjëra kush i ka në jetë do ta ndjej ç'është ëmbëlsia e besimit. Kush janë këto tre gjëra pejgamberi i Zotit? Tha, të jetë Allahu dhe i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam më i dashur për të se çdo gjë tjetër. Allahu dhe i dërguari i tij. Gjëja më e shtrenjtë dhe më e shenjtë për të, Allahu dhe i dërguari i tij. Faktikisht Zoti e meriton. Sa i të krijoja, i furnizoja, i colli në këtë botë, e pse mos ta du? Çdo minutë që ne marrim frymë dhe nxjerrim frymë, çdo shikim dhe çdo dëgjim dhe çdo mendim, nuk është gjë tjetër vetëm se me lejen e tij, si mos ta duam. Si mos ta duam pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, i cili na orientoi tek Zoti dhe se kush është Zoti, tek feja dhe tek Islami dhe tek bota tjetër, sallallahu alajhi wasallam. Kur ta doj dikë e dyta, kjo ishte e para, e dyta, kur ta doj dikë, ta doj për hir të Allahut. Dhe e treta, të urrej botën para islamike. Shumë prej nesh kanë një botë para islamike, që s'kan qenë ndoshta musliman vërtet në atë kohë. Ose një moshë që është më e madhe se mosha ime, ka qenë një botë monizmi, në një botë ateizmi. Ta urresh atë botë, botën para islamike, botën jo islame, tjetuarit jo islam, ashtu si që urren të hidhesh në zjarr. Kështu thotë pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam. Veprat e mira në përgjithësi, çdo vepër e mirë, çdo vepër e mirë. Dhe unë do t'jap një shembull thjesht, pastaj ju më merrni si shembull çfarë doni ju. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam kur kthehej nga lufta, dhe ju vëllezër e dini çdo të thotë, sot erdha nga udhëtimi dhe këto vëllezër tanë qetësohen hotel rato pak se një lot. Edhe funda fundit unë thova një orë gjysmë me avion. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam kur kthehej nga lufta dhe mendoi se është njeriu kur është në luftë, kur kthehet nga lufta, çfarë lodhje, çfarë kudje ka njerëz plagos, njerëz me probleme, njerëz me barrela. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në kulmin e lodhjes dhe problemit kur kthehej nga lufta, dhe ndërkohë që po ktheheshin nga lufta, i thoshte Bilalit radhiyallahu ta'ala anhu, "Erihna biha ya Bilal." O Bilal, thirrë i kametin që të qetësohemi dhe të prehemi në namaz. Allahu xhalla xhelalu ta pejgamberi sa në një hadith tjetër, ma ka dhënë lumturimin tim në këtë botë kur të jem në namaz. Thot nëna e besimtarve e shifsha pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke u fal natën, wa qad tafattarat qadama, e shifsha duke u fal dhe ju kishin fry komët duke u fal. Fa qultu alam yaghfir Allahu lak ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. E tash o pejgamberi i Zotit, as ti ka fal dy Zotit gjitha gjunat, ç'është ky mundim? Ç'është ky stërmundim? Dhe thoshte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, afala akunu 'abdan shakura? Pse mos të jem unë rob falëndërues ndaj Zotit për këto të mira pa numër që Zoti xhalla xhelaluhu mua mi ka dhënë. 2. Besimi i patundur, besimi i patundur dhe i palëkundur në kadan dhe në kaderin e Zotit xhalla xhelaluhu.
Ne shpesh kur përmendim shtyllat e besimit çfarë themi? Besimin në Allahun, besimin me lajket, besimin në librat, besimin në profetët, besimin ka da dhe në kader, besimin në botën tjetër të gjykimit. Besimin ka da dhe në kader çdo të thonë. Shumë prej nesh nuk e kanë të qartë ashtu siç duhet do të thotë besosh në ka da dhe në kader. Shumë prej nesh themi thjesht e ka shkruajt Zoti. E ka shkruajt Zoti, dakord, e ka shkruajt Zoti, po pastaj çfarë? E ka shkruar Zoti, po pastaj çfarë? Cili është pozicionimi im si besimtar përpara asaj që ka shkruar Zoti? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë: "Ajaban li amil mu'min, inna sha'nahu kulluhu khair." Është për to habit thot me besimtarin. Çdo gjë që i ndodh atij është në të mirën e tij. Nëse i ndodhin të mira ai falënderon dhe është në të mirën e tij, dhe nëse i ndodhin të këqija ai duron dhe është në të mirën e tij, dhe se kjo mirësi nuk i ndahet besimtarit në të mira dhe të këqija dhe nuk mund të ndodhë askujt tjetër përveç se një besimtari. Kjo është besimi në qada dhe në kader. Ndodhi një e mirë, alhamdulillah. Ndodhi një e keqe, alhamdulillah. Sepse ti duhet besosh dhe dish se Zoti nuk ta don të keqen. Zoti nuk don më të dëmtu. Zoti don të mirën edhe nëse të dëmton, edhe nëse të vjen një e keqe, edhe nëse në pamje të jashtme ty duket sikur është e dhimbshme ose e keqe situata, ama ti je i sigurt se Zoti ty don të mirën. Dhe ti mund ta zbulosh këtë sekret Zotit dhe ti kur mund ta zbulosh pas 2 vjetësh. Këtë sekret Zotit mund ta zbulosh pas 5 vjetësh. Këtë sekret Zotit mund ta zbulosh pas 10 vjetësh. Dhe këtë sekret Zotit ndoshta se zbulon fare, po e zbulon ditën e gjykimit dhe kupton urtësinë e Zotit. Pse pas ardh kjo punë në këtë mënyrë, apo ky ndëshkim, apo kjo smundje, apo diçka tjetër. Njëri prej burrave të moçëm, urvat e Ibn Zubejrit i than doktorët ju kishte shpif kancerin kom. El-ekele, si kanceri, si gangrena. I than që duhet me ta prej komën. Sa ky hajër inshallah, më mirë komën se tiki gjithë njeriu. I than mirë po duhet me pi diçka, duhet me pi në pi alkolike, se s'ka pas në atë kohë këto zhvillimi nuk ka qenë pra në këtë situatë që është sot që bëhet në gjilkër, edhe njeriu mpihet, e s'ndjen, apo me narkozë, apo diçka tjetër. I thamë duhet pish diçka pi alkolike që të dehesh, edhe ne punojmë me komën. Tha jo, më duket normale. Po i thamë po s'ta presim do komën, s'ta presim komën. Komën spritet për gjallë. Tha e dita kur t'jen në sejdë, tha, unë do të falë 2 rekat namaz, tha, kur t'jen në sejdë, punoni jo, se jam shkëput nga kjo po. U fut në sejdë, në namaz u fut në kuran sejdë, fillun doktorat. Ja prejnë komën, ja fashun, ja regullun, ja dojgjën, e tjerë, i ratë fikët normalisht se gjitha i gjak i humbur, dhe kur vjen vete, sa e mori vetën, i thot dikush, o filan, o urve, i tha ky, sa devejet ka shtyp djalin, i ka gjujt djalit tatë dhe të ka tek e të birë. Që tha ky? Kur pa komën e vetë që ishte këput në gjysmët, dhe kur mori lajmin çfarë tha? Tha, elhamdulillahi, alladhi afa wa abka. Falënderimi i qoftë Allahut i cili ma rujti shnetin, se më vërtet iku koma, po ma rujt shnetin. Dhe falënderimi i qoftë Zotit i cili më dha fëmijë shumë dhe njërin prej tyre e mori. Një njëri që nuk ka besim, nëse i ndodh një gjë e tillë, çfarë bën? Si sillet? Si vërtetë, si bën, çfarë nuk shpreh njeriu? Pse? Sepse nuk e ka pra atë që quhet qetësia në besimin në qada, në kaderin e Zotit xhelalu. Dija fetare, njohurit fetare e bën njeriu që të ndjehet mirë. Sepse duke njohur njeriu mirë fen, besimin, duke njohur fen njeh Zotin, njeh në detaje ligjet e Zotit, urtësitë e Zotit, njeriu bëhet si puna e tij, njeriu të urtë, e cili nuk i sheh gjërat sipërfaqësisht. Nuk i sheh gjërat sipërfaqësisht, po i sheh gjërat në realitet siç janë. Për këtë arsye njeriu i ditur, sa më i ditur të jetë njeriu, aq më i lumtur është, aq më mirë është, aq më komod është. Dhe sa më larg dijes të jetë njeriu, do të thotë se është në errësirë, e si pasojë çdo gjë e sulmon. Dhe asnjëherë nuk ndihet mirë. Dija është dritë.
Dhe ignoranca është errësirë. Njeriu me errësirë mund të ndihet mirë asnjëherë. Njeriu ndrit gjithmonë ndihet mirë. Do të përmend një rast interesant që ka ndodhur në historinë e Islamit. Ibn Talun ishte një kriminal i cili me dorën e vet kishte therrë 18.000 njerëz, si puna e Esedit sot në Siri. Allah i lehtësoft gjendjen e popullit sirian. Me dorën e vet kishte therrë 18.000 veta dhe ishte zotuar që do të vazhdonte rrugën. Dhe ishte një burr i mençur dhe i ditur që jetonte në kohën e tij, që i thoshin Ebul Hasan el-Zahid. Ebul Hasan el-Zahid. Sa ky e di se është puna, tha, do shkoj ta këshilloj. Do shkoj ta këshilloj. Ai 18.000 kishte therrë me dorën e vet. Ky tha, unë do shkoj ta këshilloj për hir të Zotit. I thanë ata, po mos ti tha se rreziko. Tha, nuk ka problem, pejgamberi sa ka thonë, tha që xhihadi më i mirë është të thuash vërtetën përpara një zullumçari. Edhe shkoi. I tha, tha, s'ka sjell, ç'të mirë tha të sollit. I tha, du me të këshilloj për hir të Zotit, ta hiq dorë për kësaj pune, se për Zotin tha do ta kesh punën në pistë botën tjetër të gjykimit. Gjaka të këtyre njerëzve që derdh, e do me derdhin tha, do t'i gjesh dhe do t'i pagush në botën tjetër. Ky filloi me qeshme të madhe. Dhe tha, më sillni tha luenët që kanë një javë që nuk i keni dhënë me hëngër, një javë pa ngrënë. Edhe e vun këtë Ebu Hasan el-Zahidin, e vun aty dhe hapën atë hekrat e luanëve dhe u nisën. Ndërkohë që erdhën pranë tij, fillon t'ia ninin erën, tulurinin, cilleshin vërdall, edhe shkuan edhe u strukën edhe një herë. Të gjithë u habitën, gjithë u mahnitën, çuditën. E thira i tha, tha, do ta bëj një pyetje, tha, po, më bëj pyetje. Tha, më thuj drejt, tha, se ti tha me shofun, tha, nuk gënjerit. Se e paj, se si kishte punët ky njeri me Zotin. Pash Zotin, tha, më tregot drejt, tha, qa ke menu në atë moment kur të vërsul luani, qa ka shku në mend, dhe kur të silë të vërtallë dhe të merte erë. Tha, me që u betove në Zot, tha, dhe unë nuk gënjej, tha, po në menoj se tha në ato momente, sa a prishet abdesi për jargave të luanit apo jo. Realitet krejt tjetër, bot krejt tjetër. Pra njohja mirë e Zotit, njohja mirë e fesë, e bën njeriu që të jetojë realitete dhe bot të tjera ndryshe nga ato që ne jemi mësuar të jetojmë. Një rast tjetër interesant në historia e Islamit, nuk e di sa kohë. Një inshallah taala nuk do ta zgjasim shumë. Një rast tjetër interesant është nga historia e Islamit është rasti i Khubejb bin Adiyit radhiyallahu ta'ala anhu. Qafirat e kishin zonë, qafirat vonë e Mekës e kishin zonë dhe e çuan për ta kryqëzuar, pra për ta vrarë, për ta ekzekutuar. Dhe në momentin që do vendosnin në kryq, i thanë, a do doje ti që t'ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në vend tate ti t'ishe rahat në shpinë tate? A di që tha? Tha, pasha Zotit, nuk do doja që të isha i lumtur me familjen time, me fëmijët e mi, dhe Muhamedit sallallahu alaihi wasallam t'i prekej këmba me një gjemb. Jo moqët t'ishta në vend tim. I thamë, kene i dëshirë të fundit? Tha, po, kam. I thamë, tha, mleni të falë 2 rekat namaz. Subhanallah. Ata e tha mirë, falë 2 rekat namaz, ka bërë. Dhe këj falë 2 rekat namaz, kur tha selam, gjoni o burra, tha. Për Zotin, tha, vetëm se mendojsha se ju do të tojsh po e zgjat namazin se i friksohet vdekjes, se do ta kisha zgjat namazin edhe më shumë. Pastaj ngriti duart nga qielli dhe tha, Allahumma ahsihim adada, waqtulhum badada, wa la tughadir minhum ahada. Tha, o Zot, siç janë këta njerëz tu tha, në lidhi bashk edhe ekzekutoi të gjithë pa përjashtim. Pastaj tha një varg, një poezi.
ولست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب الله كان في الله مصرعي. Tha, nuk du me ja dit dhe s'mintereson kur vritem si musliman dhe po mvrasin për asgjë tjetër vetëm se për Zotin dhe për besimin tim. Për gjërave që i sigurojnë njeriu një lumturim të shpejt, pra e prek shpejt, është përmendja e Zotit xhalla xhelalu. Angazhimi i njeriu me Zotin, me përmendjen e Zotit, i jep njeriu të botë një lumturim dhe një kënaqësi. Allahu në Kur'an thot: "Ela bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Duke u përmend Zoti qetësohen zemrat dhe shpirtat. Aty qetësohet zemra, aty që qetësohet shpirti. Mirë, kur themi përmendja e Zotit kemi për qëllim që kur themi subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, përpara se ta thot gjua ta thot zemra. Përpara se ta thot gjua ta ndjesh dhe ta kuptosh se çdo të thot, pastaj ta thush me gojë. Ky lloj dhikri i Zotit xhalla xhelalu, që është me duat, me lutjet, me leximin e Kuranit, me përmendjen dhe madhërimin dhe vlerësimin e Zotit xhalla xhelalu, e bën njeriu që ta ndjejë shpejt dhe të lumturohet shpejt. Jo thjesht një lumturim i cili do të vi më vonë. Në moment, njeriu do të ndjejë lumturim, do të ndjejë kënaqësi. Për gjërave që lumturojnë njeriu shpejt është cillesh mirë me njerëzit. Pa nuk është thjesht të kesh punë të mirë me Zotin. Jo, edhe kur je i mirë me njerëzit, ti lumturohesh, ndjehesh mirë. Por tash pejgamberi Zotit sallallahu alajhi wasallam në një hadith orienton që të ushqejmë varfrit, në një hadith tjetër në orienton që të kujdesim për jetimet, në një hadith tjetër në orienton që të vizitojmë çmurat, në një hadith tjetër në orienton që të ndihmojmë atë që ka nevojë, në një hadith tjetër në orienton që të bëhemi krahë atij që është bërë padrejtësia. E kështu me radhë, gjitha këto po ti përkthesh do të thotë bamirësi ndaj njerëzve. Dhe në momentin që njeriu tregon bamirësi ndaj njerëzve, ai vetë lumturohet dhe ndjehet mirë. Pra i pari që përfiton jetin, nëse tregon ose nëse bën akte bamirësie ndaj njerëzimit. Për gjërave që lumturojnë njeriu shpejt, pra që e ndjen shpejt lumturimin, është që të shohësh në punë e kësaj bote njerëzit që janë më keq se ti. Dhe të shohësh për punë e fesë dhe besimit njerëzit që janë mbi ty. Çfarë ndodh me ne zakonisht? Ne kur është puna për këtë botë, themi filoni ka 2 vila, filoni ka 3 makina, unë kam 1, unë kam vetëm një shtëpi përdhese, e ku dëgjon etj etj. Dhe ne harrojmë të shohim dikë tjetër që ti ke makinë, pa i ka biçikletë. Ne harrojmë të shohim që ti ke shtëpi, po dikush po jeton me qira. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për punë e kësaj bote shi atë që është poshtë teje. Ndërsa për punë e ahiretit, për punë e fesë, shih për atë që është mbi ty. Çfarë bëjmë ne? Ne përshëm nëse Zoti na ka mësuar që të falim xhumon, për shembull, çfarë themi? Unë fal xhumon, ka tjerë që s'falen fare. Nuk do ne harrojmë që ka tjerë që falin 5 vakte. Nëse ne falim 5 vakte, themi unë fal 5 vakte, ka tjerë që falin vetëm xhumon. Mirë, nëse ti fal 5 vakte, ka tjerë që nuk i ikin sunetet asnjëherë. I fal sunetet rregullisht. Nëse ti fal sunetet rregullisht, ka tjerë që s'u ikin asnjëherë namazin natës. Nëse ti agjeron në Amazonin, ka tjerë që s'hiqen asnjëherë 3 ditë që ditëve të bardha. Nëse ti agjeron 3 ditë të bardha, ka tjerë që nuk hiqen asnjëherë ejta dhe hona e kështu me radhë. Për punë feje dhe besimi, shi ata që janë më mirë se ti. Dhe për punë dynjaje dhe për çështjet materiale, shi ata që janë poshtë teje. Për gjërave që e lumturojnë njeriu, dhe kjo është shumë e çuditshme vëllezër, dhe ndoshta ndonjëri për jush do të habitet, thotë ndoshta hoxha ka fut gabimisht, hoxha punë punë njëri është edhe gabon. Por unë do ta përmend është me kujtuar dhe përkujtuar vazhdimisht këputësin e kënaqësive të kësaj bote. Është diçka që ka emrin hadhimul ladhat. Këputësi i kënaqësive të kësaj bote. Nëse do mu lumturu, kujto se nga momenti në moment, mund vish vdekje dhe mund takohesh me vdekje. Edhe vdekja vëllezër ndryshe nga fenomenet e tjera që ndodhin, prej të cilave njeriu mund të arratiset, mund të largohet, mund të hypi makinës, mund të hypi avionit, problemi i vdekjes është se gjithmonë njeriu e ka përballë. Dhe sa më shumë që t'iki, vetëm se i afrohet. E njeriu do ta çojë ndërmend vazhdimisht
se jeta e kësaj bote nuk është gjithçka. Njeriu do ta çojë mend vazhdimisht se nuk duhet të jetojë me shpresat të pafundshme, dhe duhet të kujtojë vazhdimisht se nga moment në moment mund takosh atë që quhet hadhimul ladhat. Diçka që lumturon njeriu është që të kujtojë thënien e Muhamedit, që lumturon shpejt në këtë botë, është që të kujtojë thënien e Muhamedit alayhis salam, dynjaja, jeta e kësaj bote është burg për besimtarin. Dhe xhenet parajs për qafirin. Pra jeta e kësaj bote, sado që ti të mundosh, dhe të mundosh është një burg faktikisht. Dhe se jeta e vërtet, siç u përmend në ligjëratën e parë, është ajo jetë të cilën Zoti e ka gatuar me durët e veta. Kam përgatitur për robët e mi, atë që sytë se kanë parë, atë që veshët nuk kanë dëgjuar, dhe atë që mendjet se kanë menduar. Ajo është jeta e vërtet. Jeta e kësaj bote për besimtarin është si burgu. Gjojnë këtë ngjarje interesante që ka ndodhur në kohën e Imam Ibn Hajar al-Asqalanit, Allahu mëshiroft. Imam Ibn Hajar al-Asqalani ka qenë kryetari i gjykatës së lartë në Egjipt. Dhe kur kalonte ky burr në qytet, kalonte një mori e madhe njerëzish, dhe ky njeri shoqërohej vazhdimisht, kishte veshjen më të mirë, rrogën më të lartë, dhe një ditë i pren rrugën një çifut hebre, i cili ishte i kput nga jeta, i lodh nga jeta. I thotë: "O Imam, kam të bëj pyetje." I thotë: "Po, hajër inshallah të ndaloj gjithë grupi, ndaloj turma." I tha: "Ju musliman thoni se profeti juaj Muhamedi alayhis salam ka thënë, alayhis salam po e them unë këtë çifuti. Ju musliman të thoni se profeti Muhammed ka thënë, kjo botë është burg për besimtarin dhe parajs për jo besimtarin. Ja tha, ti je besimtar, kjo botë për ty është parajs, e unë jam besimtar, po vuj si qeni. Kjo botë është për mund burg." Ku është fjala e profetit Muhammed? Çifuti. I tha Ibn Hajeri, Allahu mëshiroft, dëgjoj tha, kjo botë tha, për mu si besimtar, nëse Allahu do të përdorojë xhenetin, po të bëhet një krahasim mes kësaj bote dhe xhenetit, pavarësisht mirësive dhe negative që unë kam në këtë botë, është sikur me qenë burg. Ndërsa ti tha si jo besimtar, kur të shkosh në xhenem, ke për ta pasur se kjo botë për ty ka qenë parajs dhe ke humbur gjithçka. E tha i xhifuti me që puna që e ka kështu tha, la ilaha illallah, Muhammedun Rasulullah. Largoje të keqen që ta bëjnë njerëzit me të mirë se do të lumturohesh. Mos e largo të keqen me të keqe. Njeriu është i mësuar që të keqen ta largojë me të keqe, inatin me inat, çarën me çar. Mirë, po Zoti thotë jo. Zoti thotë: "Idfa billati hi ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim." Largoje thotë keqen me të mirë, se nëse ti e largon keqen me të mirë, armiqësitë, largësitë do të kthehen si mik dhe afrimitet. Pa nëse ti e largon të keqen me të mirë, punët do të rregullohen shumë shpejt dhe i pari që do të përfitojë dhe do të lumturohesh je ti. E fundit fare, lutja e vazhdueshme Allahut që të dhuroj lumturi dhe qetësi, prej dhe rahati. Lutju Allahu xhella xhelalu, lutju Zotit. Për këtë arsye, në lutjet e mëngjesit dhe darkës, dhikri i mëngjesit dhe darkës, janë disa lutje interesante, ku besimtari i lutet Zotit që Zoti t'i japi atij mëshirim, që Zoti t'i japi qetësi, që Zoti t'i japi robët prehje. Për shembull thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Allahumma rahmataka arju, fala takilni ila nafsi tarfat 'ain." O Allahu Zotim, mëshirën tatë unë po kërkoj, e mos më mbështet në forcën time dhe në fuqitë e mia aq sa hapet dhe mbyllen syt. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam lutej Zotit xhella xhelaluhu duke thënë: "Waslih li sha'ni la ilaha illa anta." O Zot, më rregullo punët e mia, se nuk kam Zot tjetër përveç teje, o Allah. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i lutej Zotit duke thënë: "Allahumma inni a'udhu bika min al-ham wal-hazan wal-bukhl wa ghalabat ad-dayn wa qahr ar-rijal."
Pejgamberi sa mi lutej Allahu xhalla xhala duke thënë o Allah, unë kërkoj mbrojtjen tënde që të më ruash nga brengat, nga streset, nga shqetësimet mendore, nga zemrimi, nga buhli, nga kooperacia, o Zot, më ruaj nga borxhet dhe kaplimi i njerëzve. Vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara, ishin këto disa momente që i përzgjodha nga kjo temë e kësaj ligjërate, ku shpresoj për Zotin xhalla xhelaluhu me emrat e tij të bukur dhe me atributet e tij të larta, Zoti na dhuroj qetësi, prehje, rehati dhe begati në këtë botë, na lumturoj ashtu siç kërkojmë prej Zotit xhalla xhelaluhu të na lumturoj në botën tjetër. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu ma'suma. Allahumma la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. O Allah, Zoti i gjithësisë, bëje këtë grumbull njerëzish që kanë prezantuar sot këtu të falur dhe të mëshiruar. O Allah, na mundëso sot që mos dalim dhe mos çohemi pe këtij vendi vetëm se me gjunahe të falura, vetëm se me mëkate të shuara. O Zot, mëshirën tatë kërkojmë e mos na lërë në vetet tona, në fuqitë tona, as aq sa hapen dhe mbyllet syt. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu i shpërblet.